Përshëndes të gjithëve, duke të qëruar, kaloni bukur, të nderuar dëgjues të Radio Mirëditës. Ju kërkoj ndjesë për këtë ndërprerje, për arsye teknike dhe për arsye të internetit.
Hade, jurojmë edhe herë të kalojmë sa më bukur. Një përshëndetje speciale kam për mund për bashën që ndodhet në burgun e Afinës. Juroj lirim sa më shpejt.